Samiti i Komunitetit Politik Evropian do të mbahet për herë të parë në vendin tonë më 16 maj, ku 55 liderët evropianë do të vijnë në Tiranë. Disa prej kryeministrave evropianë do të mbërrijnë një ditë më parë për të zhvilluar takime me kryeministrin Edi Rama. Kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar, Keir Starmer, vjen për herë të parë në vendin tonë një ditë përpara samitit të Komunitetit Politik Evropian. Ai u prit sot nga presidenti Bajram Begaj në presidencë dhe më pas u takua me kryeministrin Edi Rama. Vizitën në Shqipëri, kryeministri anglez e nisi në portin e Durrësit. Ai pa në terren punën e policisë shqiptare dhe agjentëve të Agjencisë Britanike kundër Krimit të Organizuar. Agjencia britanike është duke ndihmuar policinë shqiptare në parandalimin e trafikut të emigrantëve drejt Anglisë përmes dokumenteve të fallsifikuara, po ashtu edhe për zbulimin e parave të krimit të cilat tentohen të futen në Shqipëri të fshehura në furgon mallrash. Kryeministri Edi Rama dhe kryeministri i Britanisë së Madhe zhvilluan një konferencë për shtyp në lidhje me samitin evropian që do të mbahet nesër. Dua t'ju falenderoj ju posaçërisht për përkujdesjen qysh në ditën kur unë erdha për samitin e Londrës që ngarkuat njerëzit tuaj për të na ndihmuar me ekspertizën e tyre në organizimin e këtij samiti në Tiranë, që shpresoj ne ta kemi në lartësinë e duhur nesër. Ky është një moment i rëndësishëm në marrëdhëniet mes dy vendeve tona, edhe për shkak se asnjëherë më parë ne nuk kemi qenë kaq të lidhur në të paktën dy çështje të rëndësishme. Është vërtet privilegj për mua që jam kryeministri i parë i Mbretërisë së Bashkuar që vi këtu për një takim dypalësh ndërmjet vendeve tona. Dhe mendoj që kjo është vërtet diçka madhore sepse pasqyron lidhjen e fortë ndërmjet dy vendeve tona dhe vërtet jam shumë i kënaqur që pasi e diskutuam këtë gjë më parë, që në javën e parë që u bëra kryeministër, ne kemi patur mundësinë tani që të vim në Shqipëri dhe të organizonim këtë takim dypalësh, natyrisht si pjesa që i paraprin samitit nesër. Përgëzime, urime për fitoren zgjedhore këtë javë dhe në fakt është vërtet gjë e madhe që jam këtu në Shqipëri për të hapur atë që unë e shoh si kapitullin e radhës në marrëdhënien e fortë të dy vendeve tona, duke ofruar siguri dhe rritje këtu në Europë, por edhe në Mbretërinë e Bashkuar.